Tëm kur ta shohe me lekun shtangët. Mos flasim kur ta kape. Kur t'ja nisëm janë djerë shpirtin. Janë djerë nga çdo qeliz dhe trup që e ka. Komplet gishti. E thoni kanë dhanë, i dhem kur t'ja shkule shpirtin. Sa njerën e ku pa t'u dek, kur kush m'ka kalzu, shka poshe. E ti tash, shka poshe, kalzo muhe. Se ti s'ka kalzu kur kush, kalzo muhe. Thot Adullaj, sën folke. Sën folke. Dhe kjo është natyra e ati që ka vdes. Sën folke, ti munosh mi dhanë, shka poshe. Vetëm Allahu e din shka poshe. Vetëm Allahu gjele gjele e din shka poshe. As kush nuk e din se kush e ka radhen. A di di kush e ka radhen? A mund është me pështu di kanë.